Nga ambientet e resortit të Cruz Azul Montenegro, ditën e sotme me 21 qershor, u hodhë shorti për turneun e tenisit të Davis Cup, i cili do të mbahet në qytetin ton. Në këtë turne merr pjesë edhe përfaqësuesja Mali Dezi, njëri nga pjesëtarët e së cilës është edhe tenisti më i miri i vendit, Rezar Cungu. Sot u hodhë edhe shorti për turneun Davis Cup, Mali Dezi si duket në këtë turne do të bëj pjesë në grupën pak më të vështirë, ju si jeni të kënaqur? Sa i përket neve si organizator, dhe me thanë fillimi i turneut i cili parashifet të mbahet nesër, çdo gjë është në rregull, sa i përket organizimin, ndërsa sa i përket ekipit të Malit të Zi, mund të themi se kësaj radhe dhe fati nuk ishte mjaft në anën e jonë për shkak se tre prej skuadrave të cilët synojnë kalimin në grupin e radhës, ato dolën në një grup dhe besoj s'paku do të kemi ndeshje të mirë në grupin B, ku do të takohen nëse zgabej Montenegro, Luksemburg, Macedonia Veriut dhe Moldova, të cilët janë favoritë edhe për, domethënë, kalimin në grupin, për shkak se në këtë turne tri reprezentacione do të kalojnë në grupin 2 të Evropës, ndërsa dy do të kalojnë në të katërtën dhe Malezi i shpresa tyre ka qenë që të jenë në mesin e këtyre tri skuadrave dhe besoj që edhe lojtari jon Rezar Cungu i cili do të jetë lojtari i partë që do të përfaqësoj Malin e Zi dhe pjesa tjetër e ekipit do të tregojnë lojtë mira dhe pse jo do të kalojnë edhe më gjatë. Hedhja e shortit kaloi pa probleme dhe sipas procedurave të parashikuara, ndërsa nuk munguan as lëvdatët për organizimin në nivel. I am really thankful for the organizing. E falenderoj shumë Federatën e Tenisit të Malit të Zi për organizimin e jashtëzakonshëm. Të gjithë janë shumë të sjellshëm, profesionistë të vërtetë, ndërsa resorti në të cilin jemi të akomoduar është jashtëzakonisht i mirë. And the venue, the resort where we are hosted, it's so nice. Jemi me shumë fat dhe presim një turne shumë të mirë, duke filluar nga dita e nesërme deri të shtunën. Coming from tomorrow until Saturday in this location. And about the draw, how was the procedure? Sa i përket shortit është një procedurë standarde, morën pjesë 8 skuadra dhe ne çdo gjë e bëm sipas formatit të parashikuar për turneun e Davis Cup. We have the setup rules. We do play in two groups, in two pools. Turneu Davis Cup në qytetin ton do të mbahet nga 22 deri me 25 qershor dhe është i vlefshëm për grupin e tretë të Evropës. Në turne do të marrin pjesë 8 skuadra të ndara në dy grupe, ku siç tha më parë dhe organizatori, Malin e Zi e pret një rrugë as pak e lehtë.